Dhe duktoni... Ja, dakor, dakor. Ja, të mbarë, të mbarë. Televizi duke të gjithë si do të mbarë. Ja, të mbarë, të mbarë, të mbarë, të mbarë, të lutëm, të mbarë, fatosit. Tashi do më lini të flasë, apo t'i ki fare, se po i ki më bërë në zjedhe. Të lutëm më ndërë, për mos më ndërë. Kasi me fakte, të lutëm. Të lutëm, të mbarë për lutëm. Qësë të gjosh argumenta, mos të gjohë, po. Ska për më. Nuk kanë argumenta reale, pra. Po, fatos të lutëm. E pati, kësore. Ka shumë shumë tani. Rudina, lutem se na ka patur një tur tani, si mund të flitet në këtë lloj mënyre gjirokastër, Shkodër, ku? Po lëre ta marrë orën e tij. Do të them zonj se fola çik në mënyrë. Për salla, nuk kam kohë që ta nuk i mbushin dot, i kam mbushur e thjesht me militarë, njerëz që vërtet duan një lloj ndryshimi këtë vend dhe ne sot diskutojmë akoma jo pse ju smu. Rudina, kjo nuk është ky lajmi. O zonj Dali, zonj Dali, kjo është thjesht një fabulë dhe kundërshton Lubonin kish. O zonj Dali, kjo që po thoni ju, kjo që po thoni ju, e thjeshton fabulën, e kundërshton Lubojën, ju se pasini problem për 3.000 antarë, po kjo ka impi pame, lërë të gjemë, këpër është do thotë, kjo pas ta e cimpa. Një lutëm, Lubojën, pame nuk është fakt. Shikojnë, disi është problemi në alë, se nuk du, mos ta prishëm në mision. Ne në analize, u tonë. Që mos ta prishëm në mision. Në analize, në dojë, në logik, kështu e lafën e demokracia, demokracia. Duhet mësojmë me idenë, tani e ta dëgjojmë dhe personit që nuk mendon një lojë sinë. Zonja Edar, ju lutëm. Ju lutëm. Po, se pastaj ju kesh interpretohet kjo pastaj në publik. Pra, duhet mësojmë ta dëgjojmë tjetën dhe kush është dakord me ne. Lubojë, ju lutëm. Nuk është çështja e mos dakordësimit, duhet të thotë të vërtetën. Po, është e vërteta, është term shumë relativ. Kush ka kategori absolute dhe vërtetë me Lubojë atë vetë. Ta dëgjojmë lutëm, sa i po thotë. Kongresi ka diskutuar për shumë relative. Ti ke të vërtetën, thonë Lubojë ka të vërtetën e tij. Lëre bën në flak. Lubojë, ju lutëm. Na gjeti. Shikoj se tash unë po flas me. Edi kjo ditë. Po flas me nis në thurja. Se ç'na i gjetë? Pse e thoni këtë? Po flas me nis në thurja. Më thuaj ti, çfarë kuptimi ka që thoni ç'na i gjetë? Presim të rinj. Presim të rinj që të vinë na respektojnë. Dy e ke dëgjuar atë thënien e Konicës? Nuk ka të rinj në Shqipëri, që unë nuk se unë as nuk mund zihem me ty se ti ishe në moshatari i im. Dëshirën tuaj të madhe na etiketoni si gjithë të tjerë, nuk kemi si gjithë të tjerë dhe këtë do ta tregojmë. Nuk po ju thot, nuk po ju thot këtë, nuk po ju thot këtë, Rudina, nuk po ju thot të fare, kjo po më tregon që është më kesë shtë në gjithë, po siç më gjithë, për qarë që të gjithë, thjesht, po ju nuk, po ja pra ta them unë që më gjithë, Rudina, të lutëm, gjersas në asë të thojmë që më gjithë, faktin që nëse ju thoni që jeni ndryshë më tjerë, Lubonja është një njëjtë me gjithë, ju që ju lutëm lëjnë e të ambaroj, ju lutëm pyetin e ti, sa do të sinik e tjetë, është në këtë studio, jo, e tha për shkak të reagimin tuaj, nuk e tha për shkak të asaj çfarë po thoni. Ju lutem, talent ta mbaroj. Ju lutem. Po vetëm mbajtë do të vjen për gjithë apo jo? Tani ju po jepni argumenta. Imagjino sikur të fyesh se çfarë do të bësh. Unë po jepni argumenta. Dhe po i flas nismës thurja. Juve keni hyrë tani tek nisma thurja, apo jo? Po flas me Zotin e nismës thurja, me të cilin kam dhe një raport. Ju tani doni të tregoni, doni të bëni edhe diversion. Shive, doni të bëni diversion dhe të bëni një ndasi këtu. Gjo, Zoti Lubonja, të lutem. Tregoni më seriozë, të kuptoni që këtu nuk ka asë ndarje, asë e hyra unë nesër, apo dje, apo... Po s'ka që mërdina se mund tjeni bashkë dhe duke shënë të ndryshme. Nuk ka një vizion të qartë për 30 vite të ashme, po ju lutem lëreni Zotin Lubonja Rudina, të lutem. Imediate për njërës të mi. Dhe ju, o jeni me këtë vizion, o nuk jeni. Po jo, pa edhe këshu, s'ka da ne. O me ju, nuk ja jush, nuk po. Do të argumentit pëse nuk jam. Dakor, nëse nuk jeni, është qështja juaj, po jo, po nga ka marrë të të flasë publikut, se s'ka marrë të të me... O, Rudina, nuk është ideja... Po me këta që vazhdojnë, bëjnë tjetra gjëra si në një mënyrë dhe i kalon shqiptarët kështu. Ja, si vjen keq u kritikoj. Po fakti, mbas 30 vitesh këtu nuk e di, do bëhemi më keq se Malizia as 600.000 vetë do kesh këtu. Dakor? Çu do përfundoj? Rudina nuk ka demokraci me mua kundra meje. Mund mos jem me ty dhe mund mos jem kundra teje. Këtë duhet ta kuptosh. Kjo që t'ja marrim, nuk ka ta marrim, ta respektojmë edhe skepticizmin që ka Lubonja. Lubonja ka një mendim të tij që thotë që jetëgjatësia e formacionit tuaj politik ka një test fort me 25 prill. Dhe kjo është e vërtetë, thel. Po me 25 prill do testohen. Unë gjërat e mia. Ju ta përfundoj në Lubonja. Do të përkthesh ti dhe kjo s'do më lë të flasi, un po ikim studio, fol ti në emrin tim, po ikim. Po mundohem të flas. Po ikim dhe fol ti në emrin tim. Tani Lubonja mi, okay, ka problem me tani s'ka problem. Ose më të flas. Të po mundohem të krijoj. Po flas me njëri, po jap argumenta, i thash. Dakor. 3000 militant në Shqipëri
me skepticizmin ton, militant, thash, jo njerëz që shkojnë në mitinge, të bërduar të rokasin, është punë e vështirë, është punë kohet të gjatë. Se u përmend 5 stele për para, ata para se të hynë politikë, kanë punuar 10 vjetë, derisa hynë politikë. Dhe nuk kanë hyrë fare bile në këto studio tona, se ne jemi establishmenti, thonin. Këta janë teatrino e politikës. Refuzonin studio. Ata refuzonin studio dhe punonin në internet. Ju doni të hynin studio dhe të nalini pa folur fare, sa po keni ardhur. E kupton që ndryshimi ke, me që përmëndën 5 stelen? Kështu që të paktën në dëgjoni se që po flasim. Pra, 3.000 veta që të bashkohen në një kohë kaq të shpejtë, është një gjë që nuk krijon kredibilitet duke patur parasysh të kaluarën tonë. Unë ju kam ndjekur juve, pa dyshim ju kanë simpatizuar, kam mbështetur thirrjen tuaj që duhet ketë zgjedhje, sistem zgjedhor proporcional në nivel kombëtar. Këtë e pash që nuk ju realizuan dhe nuk ju realizoi Edi Rama më shumë, edhe opozita nuk ishte shumë ka mëkatet e veta që nuk ju u bashkua me juve, si pas mendimit tim, për ta mbështetur këtë propozim, që ishte racional për një arsye, mendoj unë kryesore, që paksonte mundësin e të fortëve në zonat caktuara që vendosin. Pra në sistem kombëtar, në sistem kombëtar i forti mund zgjidhej në Shkodër, por nuk e votonte Gjirokastra Vlora, ku diun. Saksi shumë ston ju e do kishin interes partit. Apo e kam shkruar këtë, e kam mbështetur. Tani që ti kthehemi realitetit të sotëm, un këtu jam kundër idesë që ka një elektorat gri i cili nuk voton asë njërën asë tjetërën. Pse e them këtë? E them sepse në çdo moment elektorati ka ndjeshmërit e veta. Kjo është ndjeshmëria ime, unë ndoshtë e kam gabim, nuk është ndjeshmëria elektoratit gri. Po unë kam ndjeshmërin time si që ndjek dhe njerëzit. Dhe ndjeshmëria ime sot nuk është ai programi me 20 pika që keni juve, po, si që thash, është ndjeshmëria se si të shpëtojmë demokracinë që po mbytet, që nuk është mbytur akoma, se që të mbytet fare, i duen dhe 4 vjetë Edi Ramës për mendimin tim, që të mbytë të mbytë fare. Dhe më thënë, me fjalë konkrete, pa metafora, që do të thotë që ti të mos kryosh do të mos asë një parti fare dhe opozitën të zgjedhë i. Edhe në qofë se do të ketë në një opozitë. Pra një sistem a la Putin, ku si që dini ka kaq kohë që ai fiton gjithmonë dhe opozita nuk dihet se ku është, se sa është, dhe populli e voton atë, ndërkohë që kur fitoi në fillim ai fitonte me 51%. Ku ka bërë vaki në një vend demokratik që një majorancë e cila detyrimisht konsumohet në vend që ti paksohen votat i shtohen. Vetëm në vëndet autoritare. Unë mendoj që ky është reziku kryesor që ka Shqipëria dhe nuk e vërë e fare atë pjesën tjetër. Në këtë rezik kryesor, diskursi juaj nuk eksiston. Është, janë barabar, këta janë gjithë hajdut, këta janë gjithë ashtu, pra është baraz largim i cili baraz largim në thelbin e vetë është marje e ati elektorati që duhet shkoj në anën tjetër për të balancuar anien, mbajtja ati në qëndër dhe mbajtja ati në qëndër do thotë paksohet kundër pesha këtej dhe ania fundoset andej. Tani, e bëni nga miopia politike që s'kuptoni se nesër edhe ju do jeni t'as gjësuar, e bëni nga interesa këtës mund t'ju hytë do t'unë tani se s'kam prova dhe... Por, kjo është për mua analiza e situatës dhe zgjedhjes tuaj. Një shtes nga pasjarë dhe pasaj... Kur ju kam bështetur që li them, si nisma thurja, ju kanë vënë bashkë me vetë vendosjen që mesa di unë nuk hynë në zgjedhje. Besoj se ata kanë më shumë se ju antarë. Vetë vendosja në Shqipëri. Po, nuk hynë në zgjedhje dhe kanë bërë një arsyetim pëse nuk hynë në zgjedhje. Dhe për mua, kompromitimi juaj është bashkimi, se edhe këtu ndahem, me vlerësimin e zgjedhjes e zonjës Hajdari, që qëndrojë në parlament. Unë nuk kam qënë për dalje nga parlamenti. Po, ama kam qënë dhe kundër atyre antarëve të partisë demokratike që ndëjtë në parlament duke sabotuar një opcion politik
të partisë të tyre, ndërkohë që ndoshta mund të ishin kundra, por të mos hynin parlament sepse këta kanë qenë paterica e Diramës për bërë gjithë këto ligje dhe këtë ligjin e fundit të reformës zgjedhore, i cili e ngushton akoma më shumë hapësirat. Paterica e Diramës ndërkohë që Lulzim Pasha ngushton mandatet në aku vendi dhe i dha pushtetin në dorë Diramës ashtu. Unë po them mendimin tim, më zonë. Unë po them mendimin tim. Unë po flas me mos vazhdoni me këto fjalët që vazhdoni për sërish. Unë do vazhdoj se tash do ma mbyllësh gojën tim dhe keq se ditë bëhem dhe arrogant unë. Po, është ofendim i qartë. Dhe mos mundet vazhdojmë në këtë lloj mënyre. Sa herë që vinë në studio, vazhdojmë përdorim të njëjtën. Tani çfarë ky është mendimi im, ky të lëvdoj, unë po them kështu. Tani ky ka mendimin e vet, unë po i them zonjës, i po i them nismës thurja. Ju të thoni ashtu. Zoti Lubojan. Po si mund të mund se ti në parlament. Atëherë zonjës, zoti Lubojan, ne jemi dakord. Kam mendimin e tij për demokracinë.